vazhdon të tutje deri në alokimin e mjeteve bërë. Komuna i detyrohet ndaj trafikut urban 2.4 milion bërç. Nuk mujna me janis punës, pa i aloku mjetet, pa i qit mjetet. Protesta e transportit publik, ku janë pjesë trafiku urban, si kompani publike edhe sektoret privat, edhe sot vazhdon të tutje deri në alokimin e mjeteve bërë që detyrohet komuna të shlyjë borxhet ndaj trafikut urban edhe operatorëve privat. Deri në këto momente që po flasim, sipas gjitha informata, vendimi që është marrë ditën e njëjtën nga Asambleja Komunale për bartjen e të hyrave vetanakët për vitin 2024 në vitin 2025, që arrin vlera asaj shumë 28 milion, është dërguar nga komuna tek Ministria e Financa. Po presim për Ministrisë Financa për ta kthyer atë vendim knina me pozitivitet për ne, gjë që i alokon mjetet, ato mjetet që është ai vendim, t'ja bëj bartjen e komunës, e komuna mrapa t'i bëj bartjen në për sektoret tonë edhe këtyre sektoret privatja. Deri në ato momente që nuk alokohen mjetet, borxhet për të shlyerë nevojborxhet, që tani komuna i detyrohet ndaj trafikut urban 2.4 milion bërç. Na si kompani private, do me thonën që 6 muaj që s'kemi marrë rroga, muajin e shtatore kanë qiten, për muajin shtatori kanë pagu, edhe 5 muaj si kanë pagu. Komuna na ka pas bërç 2.700.000, ose i ka pagu muajin e shtator, edhe 2 milion i ka bërç. 1.050.000 i kemi paga. 1.350.000 i kemi borxhe ndaj pikave ku furnizohen me naftë. Problemi këtu është që nuk mujna me janis punës, pa i aloku mjetet, pa i qit mjetet,